Pajroni i lindi në Londër me 22 janar të vitit 1888 në një familje aristokrate, kur ishte edhe dvjesh me vdekje në gjëgjajt, Pajroni të rëshëgoj titullin Lord dhe palatin e shifligu New State Bay. Me një mjetë që njëshin Pajronin e dërgua në Harrow në shkollë, ku studioj i gjuhet greke dhe latine, historinë dhe letërsinë angleze. Në moshën të të në dvjeshare, Pajroni hyri në Universitetin e Cambridgeit Trinity College dhe me një zuri vëndin e ti në dhomën e Lordëve, ku u shua për idet për paremtare, po këtë vit ndërmori një utim në për Evropë. Gjatë vizitës së ti në Shqipri një gore, mos janin, të një anin, Lord lorët Bajroni mori e si kujtim ga vise një kostum tradicional shqiptar, të tishte pikërisht bukuria dhe veçanta këti kostumi, që në verën e vitit 1813, do të ashtynin piktorin Thomas Phillips, që të realizon të e portretin e famshëm të Lord Bajronit, veshur me kostum shqiptar, me titull Portrait of a Noble Man in the Dress of an Albanian, portreti një fisniku me veshje e shqiptare. Portreti u vendos në Royal Academy dhe aktualisht të gjëndet në ambasaden Britanikën Athin. Me disë veprave e letrare e të ti një vënd të rëndësishëm zë poema Child Harolds 1812-1817, shkruar në bas të përshtypjeve, ga të poetit në Spajnë, Greqi, Shqipri, Zvicër, Italia tjerë, poeme në përshkron patusi i luftës për diri të popive të shtypër e të robëruar, Në të, George Bajroni u këndoj tre ditave dhe zakoneve burërore të shqiptarve, trimëris dhe dëshuris së të tyre të për lirin. Të rejpë të bitë e shqipes, po vetit nuk u mungojnë, dhe shtishin më të rira, armiku a pakurizin të njëherë, ku shëdoron se si ata mundimin e luftës, shkëmbit e tyre të s'jan më të patundur nga ata në qastë reziko dhe nevoje, qërmish për vdekje po samish besnik, kur besa nderi, i thërët të dirdin gjakun, si tri maturën, ku t'i qoi i pare i tyre. Në letrën dërguar në nësëti në datë 12 nëntor 1819, me disë të tjera shberoni shkruan. I dua shqiptarët shumë në otimin shëbëra, kam rojtër njëherë dë ditë dhe njëherë tre ditë, në një kazerëm shqiptarës dhe s'kam gjetur kur u shtara shpëllqyër sa shqiptarët. Ndonë se kam shënë në garnizonet e gribaltarit e të maltës dhe kam parë shumit sa u shtarës spanyol, frenjë, sicilian dhe anglezë, nuk më rollën gjësënd dhe mëftuan me gzim të marë nga zahireja dhe nga qumë shti Po aty nga preveza, a i përshkruan u timin nga janina në të pelen për të takuar me pashajnë e janinës a li pash të pelenën. Rruga asaj për jullë kalon të nga janina në zic, delvinaq, peshkupi, në pravisht, li bohov, është donë të në për ure në zonjës e metej, në qestorat, erin, doskat, le bove hormov, Lekël, ura e biqishtit dhe arindën e të pelenë, Otimi zgjati nëndit me kuaj. Gojdonat thonë se në Libohov ka shëndruar një nat në sarajet e Shanishas, Motros Ali Pashos dhe për këtë ka shkruar se Në Libohov kam grën gjedhët më të shishme se në tavernat e Spanjës dhe Portugalis te kam parë vashat të më të bukra. Ndër të tira, Bajroni në letrën e ti shkruan veziri me priti në këmbë, vëshuri e madhën nga ana një muslimani dhe më uli në krahun e ti të, të djath, kisha marë me vete një tërgjuman për rastet veçanta, por këtë herë një mjekja e leot i shuajtër femlario, i cili e kupton të latinishtën për mbushi funksionin e duhur. Kërkesa para e pasha e tishte se përse unë këshiri ishe lerguar nga vëndu im, shtoj pasandaj se ministri angles, kapiteni i lake, i kishtë të thonë se unë vija nga një familje madhe dhe më lutë të përcidja nderime e të ti për ti më dhe unë po u shura në emër të ali pashajt. Më tha se si ishte i bindur shë unë isha një ringa sere lartë nga që i kisha e vegjel, buklev, dhe ishte të vegjër, lejshërat me bukle dhe duar të hola të bardha. Nuk e fshehu që si edhe dhe, dhe kostumi imi kishin pëlqyër. Më lu konsideroja si një baba për atë shko sa do tisha në Shqipëri, duke më siguruar se më shishte si birën e ti. Në fakt, më trajtoj si një fëmi duke më dërguar njëzet herë në ditë bajame, shërbete, fruta dhe gliko. Ullës kaluam skaluam afer dy qyteteve, Argjiri Rokastrës dhe Lipohovës, të cilat nga se duke i nuk qënë shumë të vejgjër se anina dhe skapene penel që të mund të bëj drejtsi skenes piktoreske në afersi të zicës e të Delvinashit. Me dash 17 të torë unisëm për në Libohov dhe arritëm më pas në Qestorat e në Erind. Për të Erindit unisëm më 19 të torë ora 3.30 mbas dite, mbas 3 ditve si mësafir të Alipashës, u këthëm ponatë u. Shqiptarët ose albanezët më ranë në sy më fort për mes shëmbëdhime i shukan me malsore të skocis, në veshje, në ftyr dhe në mënyrën e etesës, dhe vetë malet e tyre më duken si të Kaledonis vërse me klim më të butë, fustane dhe atyre e bardh, trupi i tyre i hollë dhe i gjatë, dialekti i tyre, keltik në tingullin e ti, sakone e të tyre të repta të gjitha këto më shpun në mërven. Shqiptarët me petku në tyre, me të bukrin bot, me fustane e të gjatë të bardhë, të dhe gane të shëndisura me arë, me anterije e lekka dithet kuqe, të shëndisura me fia ari, me ja të gane pisho të sermët, me fest të gjata. Shqiptarët në përgjësi kanë të pare të hishëm, grat më të bukra shumë kanë rënë sy, në trup dhe në ftyrë, i pam duke shëruar udhën e mbushur prej rrëkeve midis Delvinashit dhe Libohovës. Mënyra se si ecën shqiptarët është vërtet teatrale. Forecja e tyre krenare ndoshta vjen nga bruca ose guna që mbajnë në krah. Flokët e tyre të, të gjatë më kujtuan spartanët dhe guximi tyre në luftë, të shpejtë dhe të papritur, s'mund të vihet në dyshim. Në vitin 1823, Bajroni u nis për në Greqi, ku u b frymëzuesi luftës për pavarësi kumtarë të Greqis kundër turqve. Nuk arriti i të shite e shlirimin e shtetit grek, sepse o së nga e thët devdish në Mesolonjë më 19 prion 1924 në moshën 36 vjeqare.